Ndërkohë jemi në pritje që në studio të vi Albert Maxhuni, kandidat i Nismës Socialdemokrate. Për kryetar të ushtrisë, përshëndetje, mirë se erdhët, urdhrani. Shtat kandidat për një komunë që ne e trajtojmë si të vogël, ose spaku, nuk e logarisim si një prejatyre shtatë komunave të mëdha, qka ju dalën juve me qka po e kërkoni votën e qytetarve të vushtrisë, në hepni 2-3 prioritetet kryesore? Faleminderit për ftesën fillimisht, përshëndetje për analistët. Ne kemi hartuar një program i cili prek direkt qytetarët e vushtrisë, bujqësia si një prej pika kryesore në qytetin e vushtrisë, arsimi, shëndetësia, kultura, rinia, sporti, infrastruktura, këto janë vetëm disa pikat kryesore të cilët i kemi në programin e që gjithsesi kemi edhe pikat e tjera. Qartë, nëse po vlasim për bujqësi, çka konkretisht e dallon programin tuaj në raport me atë të konkurentëve edhe se bujqësit në vushtri do duhet t'ju jepni votën? Fillimisht, bujqësit në vushtri nuk ka nevoj për lëmosh, si shka qenë deri me tani. Praktikisht në vushtri kam përfituar vetëm bujqësit me libreza partijake, asë njëherë ata meritorët. Pra, sot flasim për një qytet që mburët me bujqë që i ka, ndërsa në fund të vitit, bujqë që ta një hedhen patatët në lumin Sitnica. Keni qenë dëshmitarë edhe ju vetë, sepse për shkak të mos mbështetjes nga qeverisja aktuale, komunale, shpesh herë bujqë që ta në patatët jure... A është krejtë e komunës ajo? Ka pak edhe hisa dhe ministria bujqësisë aty? Faktikisht, kjo është një përgjithsie përbashkët, sepse në të kundë dhe të nëcili dhe të ne kemi para po përveç grandeve subvencione për bujqit meritor, kryimin e... So, do të ishte bujqit e subvencioneve nëse djetë? Pra përsisht është kyp që është mirë, po do të ndohet në mënyrë që të shkojnë të kata që e meritojnë. Jo që s'ka qenë dhemi më tani të cilët, kemi raste që fatkecisht në një fshat të vushtrisë, kam taku një bujk i cilë e thëtë që nuk kanë ardhë komisioni asë me e pasë që ka bëj. Pra, kemi rastin tjetër ku një multikultivator i është dhanë një rjut me librez partijake. Dhe me pastaj, e multikultivator është shqit. Kuj? Do të ashtë një shumë shpejt, sepse nuk po duke të flasë me emnë, sepse nuk është etike që të qesim qytetarën. Ka po pastaj e ka shqit ato? Po, po është shumë e vërtet. Keni po edhe në përportalet ndryshme besej, zotri përgjari, këtë informacion. Po, edhe nëse kemi po, tjetër peshko nëse thoni ju. Ti kryesht se nuk është shësidim informacion. Po, unë e kemi në milicë. Ka qenë nga drejtoria dhe që nga vetë vendosja, ka qenë aktivistë dhe militanti vetë vendosja. Po, i dhe cili ka qenë vishtash nëse vëtëm me përse vetë e kam shku atë. E, po, e vërtetër, zëri përgjari. Përveç kësoj, është premtu edhe tregu i Gjelbërt në qytetin e vushtrisë. Dorën në zemën në vushtëri pushteti aktual i udheqër nga LDK-ja bashkarisht me vetë vendosjen kanar duke premtu stacion të autobusa, duke premtu depolitizim të arsimit, duke premtu tregun e Gjelbër për bujqit, e fatkecisht asë njëra nga këto nuk kanë dodhën. Po ashtu në sëmlejot, po ashtu në vushtëri, po thuj se në 20 vitet e fundit zgjedhjet fitohen me premtimin për ujë. Fatkecisht në vitin 2021 en dhe flasën për problemet me ujë. Rreth 70% të rjetit të ujët është i shtrinë në vushtëri, mirë po as 5% e qytetit dhe fshatrave nuk kanë ujë të pijes 24 orë. A mund të adi, a është dhe mjaftushëm këto 4 vitet e kaluara për të zbutur këtë problem, apo është trashëgimi e qeverisive? Është po thuj se trashëgimi e një qeverisive që e kanë vazhdo nga për dy këja, dhe dy partijet të tjera. Do të ka pos kur për ndryshimi pozitiv? Nuk mund të themi se nuk ka pos, të ashtë duhet jemi edhe realist, sepse ka pos për mirësimi në disa aspekte, mirë, por nuk mund të flasim për ato se qëfar është fituar pushteti. Pushtetin e vushtri në 20 vitë e fundrit të përgjari, në vushtri fituar në zgjedhet, e ju e një dëshmitar të asaj, sepse keni qenë vazhdimisht për qelës të zgjedheve, si analista, në vushtri fituar në zgjedhet për shkak të ujit. Ne e kemi fabrike në ujit, kam qenë në vizit aty personalisht dhe kam po, dhe kam marrë informacione që fabrika ujit në vushtri e prodhën tre fishin e ujit të nevojës për kokë banorë në vushtri. Po shkazë është paramenu me u përdojë për vite e breza. Sak, mirë po, mirë po, sëtë në vushtëri, asë lëgjët e qytetit nuk kanë ujë 24 orë. Edhe qka të të bëni ju për këtë punë? Edhe pse janë të shtirë, Bilancë, Ropicë, Dumnicë, Samadrejë, Pasumë, Smrekonicë, Pantinë, Ashlanë, Dubovcë, asë një herë nuk kanë pas ujë. Vetëm shikoni, nëse flasëm edhe për urat e zeza, qëpar kanalizimi shtërën,
komuna. Kjo fotografi është marrë në fshatin Dubovc. Fshatin Gushtri. Po, kur është shkrim? Pardje. Në fshatin Dubovc, fshatarët kanë dalë dhe kanë shtri vetë. Me vetë iniciativë, për shkak problemi, sepse është bllokuar. Është problem me identifikimin dhe me verifikimin. Jo, është e drejtë. Në fshatin Dubovc, pardje. Sepse në fshatin Dubovc është bllokuar kë. Edhe qytetarët kanë dalë me vetë iniciativë dhe kanë shikoni lumin të stena. Shikoni infrastrukturën e vështre. Ku është e shkrepën ajo foto? Në fshatin Dumnicë. A së është punë e kecit ajo? Ndoshta do të ishte mirë që drejtorët e infrastrukturës të njoftonin zyrtarët e kecit. A ty goti që pajtuhemi. Shikoni. Veç po du me ditë shka është e komunës. Lumin. Po du me amnestu askën. Po ashtu, qeverisja aktuale komunale ka ardhë me një premtim tjetër, dhe të largoj katrahurën e kablove të rrimës në shtetin e vështresë. Shikoni në shesh. Që prapo është punë e kecit? Jo, kjo është punë e komunës. A po? Po. Po këto po thuj se janë vazhdimësia asaj që po e themi. Këto janë fatkeqësisht. Që po supozojmë që kreç ka fatë qëndrën? Jo, se ta është nëse... kjetë si ka dhe plan konkret për shtrimin, do të të nën tokë, koblave nën tokë, për atë e bështisë. A i konsultohet me komunën, sakt. Shkaku se shpesher ndodhë që të bje në ndesht, a zonë komuna shtron një rrug të rej, diku dhe keci kur ndërhyjn, atëre e coptën atë rrug. Po, në përgjësi është kompetencë e keci, po talëm për këtë pjesë. Nëse më lejohet, vetëm diska, nëse më lejohet, gjithësësi. Falem djerit. Në qitët e vidi 2017, ka qenë premtimi Lidu Kjus dhe i vetë vendosi se do të largohen këto. Aja është tjetër gjë, tjetër gjë. Unë po e them atë se çka nuk është mbajtë premtimi. Si kompetencë është... Unë po e them atë se çka nuk është mbajtë premtimi. A janë kretë qëto të gjeturat, lëshimet e kësaj qeverie? Dhe thot, a janë qëto argumentet më të forta që ju i keni kundër kryetarit aktuar? Jo, kjo është shumë gjetura tjera. Pse s'na i sollët? Po fatkeqësisht nuk i mora gjitha dokumentacionet. Mendova ato që janë më të rëndësishme që sot, sepse këto janë që i prekun direkt qytetarin e vështirë. Do thot, çto çenka, çto janë koka probleme më të mëdha? Edhe probleme më të mëdha. Son pres nga ju kur vini në zotë pozhari shpopullimin në fshatat e vështirë është problemi më i madh aktual. Po, po çfarë? Për shkak të mungesës së infrastrukturës. Nëse futemi në fshatat e thella të vështirësisë, është luks uji, besëm. Do graviteti është në qytet. Po. Unë dëgjova më herët kryetarin, ku mburri me investimet edhe ndërtimet e larta në qytetin e vështirësisë. Nuk është meritë e komunës ajo. Është meritë e biznesmenëve. Nuk është meritë e kryetarit të komunës nëse një djalë ose një vajzë e re e blen një banesë. Është merit e familjes së tij. Do ta kuptoja, do t'ja japje një merit sikur komuna të paktën ti subvenciononte kamatat kreditore të një çifti të ri. Ju po kërkoni programin në Albin Kurz. Po ne sa ashtu ka premtuar se çiftet e reja do të ka qenë edhe në vitin 2007 të repozhari post banke propozuan nga zoti Hima e cila pasnjëherë nuk ka gjetë mbështetje nëse kujtohet në vitin 2007 kur ka qenë ministri i tregtisë. Pas banka si ide për gjeneratën e re. Gjasme edhe mund t'i kujtohet, po teme mirë është posta dhe Fatmir Limaj për në emision tjetër. Nëse po flasim për ju dhe nëse deri tash folim çka është bërë nga kryetari aktual, po nisim me disa prej çështjeve që po i premtoni si kryetari komunës Vushtrisë. Stacioni autobusëve fillimisht. A ndërtohet i ri nëse po ku, nëse dihet ku sa kushton, nëse dihet sa kushton prej kavim parët. Fillimisht stacioni autobusa do të ndërtohet, por fillimisht duhet të zgjidhet konteksti me pronën në Vicen. Prapë Vicen umi jemi kemi problem, kemi një problem i cili ka kontekst gjyqësor aty. Pastaj nëse gjithsesi nëse konteksti gjyqësor kthehet pozitivisht, atëherë shkojmë aty të tutim rregull jemi. Tash mos keni ndonjë ide tjetër. Nëse nuk gaboj ishte pyetja edhe çështja e ujit në fillimisht, po që u ndërlidhëm në tema tjera, të gjitha fshatrat dhe lagjet të cilat dhe kanë të shtirë rjetin e ujit, brenda vitit e partë të kenë ujnë 24 ujë. Êshtë fabrika ujit, më shtëri. Ajo fabrikë prodhën trefishën e ujit për kukën e bërë. Vetëm ka probleme politike. U kry. Që është e menazimin. Parkingu? Do të investohet një parking në Vushtri. Ku? Besoj në dalet e qytetit. Në dalet e qytetit, atje tek ura e gurit. Sa kushton, qëfar investimi, qëfar natyre? 300.000 euro. Porët komunës? Po. Kur përfundon? Besoj në dy vitet e para të...
Okej, që po supozojmë që edhe kjo qëndrën, që këmë feja e rejë, u tha që lëshot brenda ditë është ako nevoj për investime tjera në shëndetësi në komunën e Vushtrisë, nëse po ku? Problemi kryesor në Vushtri nuk janë objektet. Po, janë? Faktikisht objektet janë aty, kemi edhe investime nga jashtë. Qartë? Mbushtëria është një problem që pothuajse në dy vitet e fundit shumica e ambulantave familjare të cilat janë në fshata qendrore të mbyllura. Okay. Nëse keni pa një fjalim të kryetarit aktual thotë që për shkak të pandemisë është i mbyllur ambulantat familjare dhe fatkeqësisht po arron kryetari aktual dhe partneri i koalicionit që pikrisht tani në kohë të pandemisë do të duhej që ato ambulanta të ishin të hapura. A e dini gjendjen, a mund t'i hapni ato, a ka personel mjekësor në Vushtri? Ka personel mjekësor në Vushtri, ka njerëz të zot e punëtor aty, po mungon menaxhimi. Madje kanë politizuar edhe çështjen e doktorëve dhe infermierëve të qeveria aktuale, kryetarit bashkë me partnerin e tyre vetëvendosje, kanë punësu familjarët e tyre, kryetari i degës së vetëvendosjes, nën kryetari i degës së vetëvendosjes, drejtorët e zotit Tahirit kanë punësu familjarë. Ku? Në spitalit e Vushtres. Edhe kene fakte për këtë punë? Po. Po, është raportu edhe ka deklaru edhe vetë kryetari komunës që madje është punësuar edhe vllai kandidatit të vetë vendosjes. Qëfar gjeneratën, falje? 90. Mirë për majke periudën e 2007-ës në mendë se 17 vjeqarë. Besaj ke pas dëshirë që është atër më marrë me politikë. Êshtë marrë alvetin, më ti, po. Për këtë arsye, desha me dalë sa gjatë punës me parti politike dhe me Albertin më kara me bashkëpunu. Te një shumë i rininë dhe duke qenë aktivisht një kohë gjatë, a ki plane konkrete për rininë? E përmenë shpopullimi, o përmenë levizjet jashtë, përmenën, a ki ide të qarta, qëka kishë bume? Faleminderit për pyetjen. Po, kur ne kemi pas një bashkëpunim të kaluar në kur ti ke qenë në organizatat të ndryshme edhe ke po vullnetin dhe dëshirën time për të ndimuar e njësë. Zoti Pazhari, që nga viti 2014 jam kyqë në skenën politike, fillim ishte aktivist, më pas taj ke jam zgjidhë dhe kryetari e njësë. Jo, në jam njëftari i desë që e rinia tjetë kontributë. Shumë parim dirit. Gjithësësi, ne ndoshta nuk kemi pas mundësi deri sot që ti të regojme një se qëfar jemi gjendje të bëjmë, sepse zakonisht partitë politike e kam pori një vetëm si ardhme, as njërë si e tashmja. Nisma Socialdemokratë ka dërguar një mesaj të gjithë të rritit që hapsira politike ju epe të rinive. Përveç kësaj, ne parashohim edhe hapin e qendrës kulturës në Vushtre. Është bërë një investim jashtë zakonshëm në Vushtre në shtëpinë e kulturës, mi po fatkesisht ajo vazhdon të jetë mbyllur. Në fshatin Pesto, kam të aku një artist të ri, një djali ri, jashtë zakonshëm në emitimet të pothuaj se gjithë skenës politike, edhe më të regoj një rast kur përshkak se kam pa një fotët të ti me një prej liderve politik, ju është ndaluar performanca e ti aty. Kjo duhet fillimisht të ndalet në qytetin e Vushtrisë, sepse teatri e shtëpia e kulturës që në të gjithve nuk është një partije politike. Përveç kësaj hapsirat të ndryshme rinore, dy fushat e voglat e futbolit, një të madhe në fshatin Magjuna e cila është premtuar që nga viti 2000, nuk është realizuar asë njëherë. Po të se gjysme e punës aty është bërë nga këfori franqez. Sa, ata ka një kam për tje. Po ashtu nuk mund të premtojmë rinis hapsir, kur ne sët klubin e futbolit Vushtrisë e kemi falimentu e kemi qitë në ligën e tretë, qeverisja aktuale për plasë. Ma dje vetëvendosja nuk ka votu në kuvendin komunal asë bugjetin për të ndihmuar klubin në kurishtin e gjendjen më të keqe. Përveç kësaj është në byllë, ka falimentu në pletni klubi e Jartakollit. Pra është e pamundur që të ndihmuar të rinis nëse vazhdojt kjo mentalitet. Në të takthejmë fokusin të generatat e reja, të eksporti, të kultura, të arti. Pra do të këtheni votat? Besej që po. Nga që e në zhjetë dhe kaluara, pëmdoj përgjithshme, misma, ra, dhe kogo. Êshtë e vërtit, ne kemi pas një rami e mirë, po faktikisht ne kemi fillu në restrukturim në brenda partiz dhe kemi reflektu pozitivisht me disa kandidat në përdik të tjera, në listët e asambleve. Kemi që një mesaj të qartë dhe besoj që kjo do të reflektoj. Dhe nisma do të këthejt në forës e asë njërë më parë. Sa komunët do të fitoni?
Malisheve në gjithësësi pa balotazh. Vështri? Prizreni në gjithësësi, edhe në vështri shpresojmë. Pa balotazh, me balotazh? Jo, unë shpresoj që t'jemi në balotazh. Shpresoni, do të t'jemi... Koqa realist. Realist. Është, ndoshta është kandidati, por që shprejt kaq. Ajo është, do të të... Identiteti i Jerimis është sinceriteti, është e, pori që është kaq i sinqert. Unë nuk dua të dalë qesharak para të gjithë njerëzve këtu. Nuk jam fut për me humbë, që jemi... Jo, ka pas tjerë që... Unë jam fut gores për me fitu. Sigurisht. Jo ofroj programin tim qeverisës, atë se çfarë di dhe çfarë mundem. Mirë, për në asamblej besoj do t'jeni? Nuk garojnë për asamblej. Nuk garojnë për asamblej, okej. Okay. Sepse, a e dikë, se që është problemi, për shambull kandidatëve të vendosis të thët që i kam lanë gjitha ato dhe jam këthy këtu, po a do të vazhdej kontributin e ti nëse zbët kryetar shtrot pyetja për qenë me ofër nevojave të qytetarve, po një kandidat PDK-s që ka garu në zgjedhjet e 2017, ka humbë në raundin e dytë, edhe pse ka dalë fitues në raundin e parë, po kam ngul, vazhdon të insistoj që të drejtoj me projektin e ti vushtrin. Ju, a do të keni këtë vetëm si një avantur, apo do të qëndroni me vetë faktin që... qytetarve ofër? Me vetë faktin që jam kyç qysh moshën e re në skenën politike, nuk e shoh vetë si një aventurier. Besoj që jam kyç me seriozitet, me të vetëm qëllim ndryshimin në vështre, me të vetëm qëllim që të mos mashtrohet për një votë më tepër qytetari i vështrisë, sepse dhe në fund të fundit edhe në fund të ditës do të përballemi me ata. Mos harrojmë gjë që janë 24 vjet dhe është kohë gjatë e tërshme nëse ne dalim para qytetarëve çdo vite, çdo 4 vite, dhe të premtojmë gjëra të njëjta. Ajo çka mund të them para juve, unë zotojmë para juve që nëse Albert Maxhuni është fitues në garën e vështrisë, në zgjedhjet e ardhshme nuk do të flitet për ujin. Super legjitime. Mund është edhe një premtim me edhe në mësë të mbetëm, veç me ujin mësë të mbetëm. Përveç ujit? Jo, unë e paha shumë e thash dhe ato në program infrastruktura, arsimi... Jo, një prioritet kështu, ma konkret, ma direkt, që përshem më përimi, ndoshta ndo një qendër të madhe... Ka përfundon stadiumi, shkurt. Stadiumi në Vushtre? Në Maxhunaj. Gjithsesi. Në Vushtre, ha? Gjithsesi, unë edhe... Kanë ekipet e futbollit. Jam edhe nga fshati Maxhunaj, prandaj gjithsesi që do të ashtyjë. Fuqishëm. Po, përveç kësaj, bujësia do të jetë pika kryesore që do të fokusohem. Ajo është pjesa më e rëndësishme. Edhe aty thot shpërndarje më afërt subvencioneve, sa ju kuptova, nuk është ndryshon buxheti shumë. Ju falenderoj që ishit në studio me ne. Falenderoj për pjesën nga programi juaj.